Mjerisht është për mjekësi. Kurti do të me zgjedh pak do njerëz dhe të kaluarën që kanë qenë, jo tash të shkel ata. Po pas shumë të neve atje në Llap na ka zhgënjy me Agim Veliun. Pse? Sot do ta kemi Veliu kur qysh buhje, ka Agim Veliu e themeluesi i lëvizjes. Qysh se herët kur i gjysa shpiun atje. Ai ka qenë i pari i lëvizjes. Pas më përfshi Agim Veliu është turp për partinë, degradim për partinë. Ç'ku që ma shumë. Po. Po sa i përket partive në përgjithësi në Kosovë, cila parti po duket që ka kandidat më të mirë që janë duke tu kandidu për deputet? Ato nuk, Nuk i keni shtjellu kështu? no jo. Po cila parti po ta merr mendja që duhet me fitu bindshëm këtu në Kosovë? Pa dihet, Cila? pa se të për të Kurtit s'ki ku shkon. Nuk i ku shkon për Jo, absolut, për momentin do më i miri. E pse po ja merr mendja që është më i miri? Po, ka punu Kurti, edhe është dëshmu me kohë. Kurti në kohën Jugosllavisë është dëshmu. Ka, edhe unë kom qenë që është kohën Jugosllavisë dëshmu, edhe ka merit, edhe është shkollu, edhe është i pazëvendësueshëm. Po, do me thonë, sa i përket çështjeve të qytetarëve këtu në Kosovë, kanë ngrit shqetësime sa i përket çështjes rrymës, edhe sa i përket ngritjeve të çmimeve këtu në Kosovë. Çka po mendoni? Muaj me ta thonë një argument gjallë. Mjerisht është për mjekësinë. Në Kosovë, mjerisht është për mjekësinë. As pak s'punojnë, as pak s'janë, Pa, kish pas mundësi? s'kanë disiplinë, as pak në mjekësi, as pak. Ato shumë keq, Ministri i Mjekësisë, e mjekësisë me përforcue punën në mjekësi, tjetër, shumë qa. Po as kish mujt me bo lëvizja Vendvendosje gjatë këtyre viteve mandat një mjekësi të Po, stabile? pavarësisht cila është, do të me konë stabile shteti. Ligji, mjekësia, gjana do të me konë serioze në shtet, me ligj. Do me thënë, si pas juve prape meriton një mandat dytë Kurti edhe... Kurti, po, Edhe Kurti. duke i marrë parasysh Kurti edhe këto. Kurti do të me zgjedh pak do njerëz edhe të kaluarën që kanë qenë, jo tash të shkel ata shembull, ta vi shembull që Agim Veliu që i kem në atje, apo kupton?